Policia italiane ka kthyer në atdhe një thesar arkeologjik me vlerë tregu rreth 11 milion euro, i cili është sekuestruar në Belgjikë. Autoritetet bëjnë të ditur se artefaktet janë vjedhur në mënyrë klandestine në vendkërkimet arkeologjike të Pulias dhe janë gjendur në banesën e një koleksionisti belg në qytetin Antwerp, i cili kishte ekspozuar një pjesë të tyre në Paris dhe Gjenevë. Hetimet për gjetjen e thesarit nisën në vitin 2017 dhe u zgjeruan në nivel ndërkombëtar me bashkëpunimin e agjensive përkatëse. Koleksioni arkeologjik përmban rreth 800 sende të ralla që flasin për artin e popujve italik nga vitit 3000 deri në 300 para erës sonë. Përmes shërbimit Interpol, u arrit edhe identifikimi i koleksionistit që shfrytëzonte pasurinë artistike, e cila është eksportuar në mënyrë të palishme nga Italia.